Dhe ai do të provojë të gjitha mundësitë që do t'i vijë në dorë për të arritur të qëllimet e tij. Pra, jo që nuk ka provuar gjithçka, mirë po e vetmja një që nuk ka arritur apo nuk do të arritë apo asnjëherë është edhe një sulm ushtarak kundrejt Kosovës. Pra ju e shihni këtë një plan të koordinuar ngushtë me Vladimir Putin, apo jo? Definitivisht gjithçka që ndodh nga politika sërbe, nga Vučić dhe është e koordinuar shumë mirë me politikën ruse dhe me presidentin Putin. Nuk ishin rastësishme vizitat dhe koha e qëndrimit të Vulinit në Rusi dhe takimi i tij i direkt me presidentin Putin. Këtu bëhet fjalë për një ministër të qeverisë sërbe që shkon në Rusi, qëndron disa ditë dhe takohet me presidentin Rus Putin, pastaj vizita edhe e Dačićit në Kinë. Pra të gjitha këto janë të koordinuara dhe të gjitha e kanë një qëllim të caktuar. Prishtina e sheh këtë një lëvizje të dëshpëruar të Vučić si një përpjekje për të rifituar ndikimin e humbur në veri. Kujtojmë se së fundmi nuk ja doli dot të mobilizonte serbët në Trazira në anën e kosovarëve të kufirit. E mendoni edhe ju njësoj? Unë përdalim nga qeveria, apo unë kam një mendim ndryshe dhe unë mendoj që nuk duhet parë në këtë mënyrë, edhe në qofë se është të tjilë, ne duhet të diplomacia kosovare do tjetë shumë aktive, duhet të shfrytëzoj rastet e tjila, pasi që ne jemi shumë dëshmitar të asaj se që par ka vërë Serbia gjatë gjithë kohës nga asgjëj është munduar të krijoj probleme dhe ka shkuar me thirrje deri në Këshillin të Sigurimit, ndërsa ne heshtim dhe thua se s'po ndodh asgjë. Pra kemi një diplomaci që në fakt është në gjumin dimëror. Pra është një diplomaci që për gjithë kësaj periudhe qeverise nuk ka bërë asgjë për kundrejt Serbisë, apo edhe për të arritur dhe të një marveshje, apo edhe për internacionalizimin, apo edhe për cilën në njohje të reja. Pra është qeveri, është diplomaci që dhe me tani për 4 vite qeverise nuk kemi asnjë rezultat pozitiv.